Një grup të rinj dursa ka ndalë në një protestë sot me çadra plazhi para godinës së bashkisë për të kërkuar më tepër vëmendje për shërbimet publike dhe për shtimin e sipërfaqes së plazheve publike. Pak ditë pasi Këshilli Bashkiak ka kufizuar plazhet publike nga 40% që ishte në 20% të sipërfaqes së përgjithshme, duke i dhënë kështu më tepër hapësirë plazheve private, të rinjt për rreth një orë kanë dalë në shesh, duke inskenuar edhe një lloj banjo dielli, simbolik kjo për plazhet e munguara. Të rinjt pjesëmarrës në këtë protestë kanë theksuar në kërkesat e tyre, krahas mungesës së plazheve publike edhe mangësive të tjera në infrastrukturë dhe shërbime. Motivi sot i gjithë të rinjve që mbledhen sot këtu është kundra plazhit privat. Pra, të gjithë dursakët kanë nevojë për plazh publik. Po mbytet çdo plazh, natyra po mbytet nga plazhet private, nga ndërtesat dhe nga pisliku i madh. Nuk ka banjo, nuk ka plazh. Dhe ne grupi jon sot jemi mbledhur të gjithë një grup të rinjsh, rinor, me qëllime normalisht kundra bashkisë aktuale, kundra Zotit Dago. Dhe kemi bërë disa simbolika, që këtu nuk janë shumë, nuk është kinemaja, nuk janë vëcet publike, që kemi bërë një skenim të vogël, nuk ka ndryqim, shumë lagje të qytetit Durrësit janë pa ndryqim, që nga mungesa ndryqimit mund ndodhë shumë gjëra, vjedhje, krimet ndryshme, dhe kjo është fatkeqësi për qytetin tonë.